kush kryeson në sondazhet e zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara, Kamala Harris apo Donald Trump. Më 5 nëntor, qytetarët amerikanë do të shkojnë në qendrat e votimit për të zgjedhur presidentin ose presidenten e tyre të ardhshëm. Në fund të muajit korrik, presidenti aktual i SBA-s Joe Biden hoqi dorë nga oferta e tij për 2024-ën, pas javësh presioni pasi debatit të dobët dhe pyetjeve në rritje mbi shëndetin e tij. Në vend të kësaj, Biden mbështeti zëvendës presidenten Harris, duke krijuar skenën për një ndeshje mes Donald Trump dhe Kamala Harris. Kush parashikohet të fitojë zgjedhjet presidenciale? Sipas sondazheve kombëtare dhe të dhënave historike të sondazheve për Biden dhe Trump të mbledhura, tendenca tregon një rritje të fundit të mbështetjes për Harris. Me pak më shumë se 2 muaj të mbetur që dy kandidatët të bëjnë fushat dhe të rrisin mbështetjen e votuesve, veçanërisht në shtetet kryesore të SBA-s, që nga tërheqja e Biden nga gara presidenciale, Harris ka arritur të kompensojë mbështetjen e humbur për demokratët. Në muajin ngushtë, Harris filloi të kryesonte në sondazhe për herë të parë në garë, pavarësisht se analistët besonin se një atentat ndaj ish-presidentit në mesin e korrikut nënkuptonte se fitoria e tij ishte pothuajse e garantuar. Renditja e Harris u përmirësua më tej pasi mbështetësit e saj përqafuan Wallsin, i cili fillimisht u pasi një zgjedhje e papritur dhe relativisht i panjohur. Ndërkohë fushata e Trump ka pasur kritika të ashpra mbi pikat e bisedimeve dhe mbështetësit e saj konservator të linjës së ashpër, duke përfshirë projektin 2025, një plan i ekstremit të djathtë që disa e shohin si një kërcënim të drejtpërdrejt kundër qeverisë në Washington dhe kontrolleve e balancave të saj demokratike. Megjithatë, shifrat aktuale nuk parashikojnë asnjë fitues të qartë, pasi diferenca mbetet e vogël.